Shkatrimi që është bërë mjedisit ndër vite ka detyruar Ministrinë e Mjedisit të përgatisë një paketë të plotë amendimesh, që parashikon burg për ata që dëmtojnë dhe ndotin mjedisin. Ministri Lefter Koka në takimin vjetor të grupit ndër institucional kundër krimit mjedisor, deklaroi se ligji nuk është amenduar prej vitit 1995 dhe vakumi ligjor vështirëson punën e institucioneve ligjzbatuese. Ai parimi bazë ndotë si paguan në rastin fjalë na bën të pamundur që çdo kush të mund të marrë pra atë dënim të merituar për dëmin që kryen terren. Ministri Mjedisit ishte kritik me vendorët, të cilët sipas tij nuk janë angazhuar siç duhet për asetin e vyer ekonomik që ka në pronësi. Fatkesisht, shoqë dhe kryetarët e bashkisë sektorin e pyjeve e shohin ndoshta si një sektor i cili në vetvete është një sektor afatgjat dhe pikërisht mandati kufizuar i kryetarëve i bën të mos e shohin si një sektor prioritar. Kryetari i prezencës OSB-s, Bernd Borchardt, kërkoi që viti 2017 të jetë viti veprimit për aplikimin e amendimeve të krimeve mjedisore. Krimi mjedisor kërcënon burimet natyrore të Shqipërisë dhe është pengesë në rrugën drejt një ekonomie burimesh eficiente e me një rritje dhe punësim të sigurt. 2017 duhet të bëhet vit aksioni kundër krimit mjedisor. Të dhëna tregojnë se në një dekadë Shqipëria ka humbur 14% të sipërfaqes së saj pyjore. Paketa amendimeve për krimin mjedisor mes disa risive propozon si vepra penale atë të shkaktimit të fatkeqësive mjedisore dhe ndotjen e ujrave detare nga mbetjet vajore dhe hidrokarburet, për të cilat parashikohet një dënim nga 5 deri në 15 vjet burg.